Në epokën kur njerëzit e demi njerëzit sundonin këtu, një dukuri e çuditshme u shfaq. Lindi një i përsalindur me gjak të purpurt gjithashtu. Pas kësaj, numri i përsalindurve të tillë u rrit dhe njerëzit filluan ta quajnë këtë fenomen të çuditshëm Mauv. Dhe friga nga e panjohura filloi të rritet. Mauvët kanë një intelekt të jashtëzakonshëm. Veçanërisht në lojën e shpirtrave të betejës, ata shfaqin aftësi gjeniale. Në këtë mënyrë, Mauvët u izoluan në një tokë të largët nga qeveria unifikuar, duke u monitoruar nga afër si subjekte kërkimore për shumë breza. Ata tashmë ndihen të poshtëruar. Kjo është një historie së ardhmes e regjistruar në lajmet e botës tjetër. Oh, mirë se erdhe, Galet. Galet, a do të luash me ne? Galet, a do ma mësosh efektin e kësaj letre? A mund të më vonë? Mirë. Ëh? Hej, kok, merri këto! Wow! Sa të shishme, djema, menuja sotme do të jetë super luksoze! Hurra! Sa të shishme, më pëlqen! Do të përnaqemi sot! Pra, do të shikosh këtu, apo jo? Lim di gjithka! Unë nuk do të tregoj asnjërit. E di. Galet? Këtë ma kalon baba im. Besë se ka një informacion të fshehur mbi të. A mund ta hetoj këtë? Po, mundesh. Unë dua të di përgjigjen se çfarë janë Mauvët. Akoma nuk po fle? Varto. Nesër, pas qindra vjetësh, Mauvët do të lirohen. Mundësia jon për të ngjitur përsëri nga fundi i luginës. Por babi, a mund të arrin Mauvët fitoren duke u mbështetur tek shpirtrat e betejës? Unë do të përdor këtë pako për të provuar se mund të ketë një zgjidhje. Do e ndërtoj këtë pako duke përdorur guximtarin e imazhit. Guximtarin e imazhit? Ky është një stil i rrallë i lojës që ke zgjedhur. Unë kam luftuar kundër Ziferit shumë herë. Ne e kuptojmë zakonet dhe specialitetet e njëri tjetrit. Unë do ta përfasoj kundërshtarin tim dhe do të vendos ritmin e betejës. Galet, prit pak! Diçka po ndodh me këtë betejë. Ajo tashmë është bërë trend në internet. Do të jem shumë i kujdesshëm, Lim. Galet, merre këtë. Faleminderit. Galet, a do të kthehesh sërish? Do të kthehem. Me patjetër.
çfarë veshje pa lidhje? Është modeli vitit 53. Duket si xhaje me këtë veshje. Oh, ha? Çfarë dreqin bëre? Ken derin ta rrahësh. Ky tipi është një mauv. Këtu ka një mauv. Ai nuk ka veshur uniformën e identitetit. E kuptova, ti je nga ai vendi që quhet Dumpster. Një mauv që jeton këtu, ai duhet të jetë një keqbërës. Ky është vërtet shumë i bezdisshëm. Pse ai ka ardhur këtu? Ndihem sikur po infektohem nga ngjyra e purpurit. Galet, a je mirë? Nuk lejohet lufta, Galet. Nëse shikohet gjakut, do të jetë një moment katastrofik. Por ata e patën fajn. Ata thanë që unë fitova duke mashtruar. Babi, pse thonë që mavët duen të kthehen në lugin? Ku ndodhet lugina? Le të kthehemi. Nuk duhet të qëndroj më këtu, babi. Galet. Mavët do të kthehen lëndëve kërkimore sa po të kthehen atje. Por leja për të larguar nuk do tjetë e letë. Edhe nëse duan të ndryshojnë rregullat e kësaj bote, ata nuk kanë të drejtë që të shprehen. Por pse? Pse mauve duhet ta përjetojnë këtë? Duhet të jetë e çuditshme, edhe pse të gjithë jemi qenie njerëzore. Galet, e di diçka bir. Thjesht unë dua vetëm të bëj diçka, të ha portat që ndan zemrat e njerëzve. Portën? Hë? Këtu, ka një pejsazh që duhet ta shikoj së bashku me ty. Ndaloni pak! Doni ta vrisni? Nëse mundeni, bëjeni, por unë nuk kam për të heshtu. Këtu janë dhe mauvët e tjerë gjithashtu. A je lënduar? Nuk ka nevoj për pyetje. Kush je ti? Unë jam Varto Parks. Një mauf si ti. Dhe gjithashtu, unë jam djali i Luciano Parks, që me shumë siguri ti je interesuar për të. Unë jam Galet Revolt. Kryetari Leonard! Oh, Varto! Ai është Galet Revolt, gjithashtu ai është një mauf si ne. Le të shikojmë betejën së bashku. Mirë se na erdhe, Galet. Unë jam Graham Leonard. Kryetari është antar i qeverisë së unifikuar dhe gjithashtu kryetari i komitetit i mbështetës të mauveve. Ju të dy mund ta përdorni lirisht këtë dhomë. Tani vëzhgoni momentin kur historia ndryshon. Kryetari është nënën tonë. Ai u emërua si vartës si babai i tij para se unë të lindja. Gjithashtu është shumë i kuptueshëm ndaj mauveve. Megjithatë, e vërteta është që babai gjithmonë thotë se dëshiron që ta ndryshojë këtë gjë. Pse ne jemi të vetmit që të hetohemi si përbinça? Edhe i madh dëshiron të ta ndryshonte këtë. Vërtet? A është babai yt këtu? Ai ka vdekur. Por, amanetin e ti e kam trashëguar. Rreth 2 shekuj gjysmë që nga lindja e mauve, avët janë mbikëqyrur nga qeveria për shkak të karakteristikave të tyre unike. Ata u ngritën për lirinë dhe pavarësinë e tyre. Përfaqësuesi i tyre është dy luftuesi më i mirë në këtë epokë, Luciano Parks. Kundështaj ti është Zipher Prime, i cili ka qenë në sektorin qeveritar për shumë vite. Ai është gjithashtu një mau. Unë jam i kënaqur me situatën aktuale. Po ti për çfarë i pa kënaqur? Ne nuk jemi në gjendje që të kuptojmë njëri tjetrin. Le të hapen portat. Kajho!
Fillimi i hapit. Hapi tërheqjes. Do me thënë kjo betejë mund të shikohet nga gjithë bota? Mhm. Të gjithë mavët janë duke e parë. Hapi kryesor. Unë Tharaz Dragoj New York, vrasës nove e rësirës, të nivelit të tretë. Vrasës i kucimtar? E pa mundur? Si ka mundësi që ka njohur pakun e babait tim? Unë gabova me ty, Zifer! Fituesi është Zifer Traj! Luciano Park si mavëve është mposhtur. Shpallja e pavarësisë ndaj mavëve do të zgjasë më shumë. Dëgjoni që të gjithë! Unë kam një ankesë për të bërë! Që dy mavë shumë intelektual të luftoj me njëri tjetrin dhe të marrë një rezultat të një anëshëm është pa dëgjuar në të një herë! Për mërë tepër, do të jem në gjendje që të shosh strategjin time dhe të ndërtoj një metapako kundër të pamundërës! Duhet të krijoj një komitet i palës të tretë për të hetuar sfondin! Kjo ndeshje duhet të zhvirsohet! Unë kërkoj një shpagim për këtë! Mas të bëjnë që sharak ti mauv, pëse nuk e pranon humbjen ti, more mauv i keq, theu në lugin ti i poshtër! Luciano, lërgo! Ankesa do të minoj vetëm efektet! Ju të poshtër, ju meritoni të fëtisti, mas të bëni krelartë! Babi! Varto! Ja, ku është ai Luciano? Është djali ti, mauve! Vritën një atë! Ndaloni! Mos e prekni djalin tim! Babi! Varto! Babi! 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 Ha? Babi! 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 Ju të dy keni qenë pa ndjenja për një javë. Pas gjithasaj që ndodhi, nuk mund t'ju ndihmoj. Zoti Leonard, përse njerëzit na urrejnë kaq shumë neve? A kemi bërë ndonjë gjë të gabuar ne mavët? Jo, nuk keni bërë asgjë, prandaj ne kemi frikë. Të gjithë ju jeni shumë inteligjent. Truri juaj është i mbushur me mundësi të pakuptueshme, nga qenit normale njerëzore. Njerëzit janë organizma që kanë frikë nga e panjohura, faktikisht. Por unë mendoj, se mavët është një racë e rembrës lënës e njerëzve, dhe doja t'ju ndihmoja të gjithëve. A do të shkosh në një shkollë që është vetëm për mavët?
ti e dorëzuar, do më thënë? Unë nuk do të qëndroj më pranë teje. Leta vendosim atëherë. Do të largohem nga ky vend nëse unë fitoj. Nëse unë humbas do të të ndjek. Dhe do pranoj përdorimin e forcës. Mësuese! E dija! Ju të dy qetësoni. Le të flasim pak për këtë. Mësuese, ju lutem, mos ndërhyni. Ky është një problem midis mauveve. Ata të dy e kanë seriozisht. Le të hapim portat! Kaiho! Pra Galet, sa herë kemi qënë këtu? Është e pa kuptim të ndjekësh gjurmët e vjetra. Fillimi i hapit. Radha e parë shkon për Galetin. Ai vendosi të largojë shpatar të shenjtë, pasi të rriti bladra e errësirës. Ka për të vendosur një letër dhe e përfundon në radhën. Kjo është lëvizja e tij tipike. Radha e dytë shkon për Varton. Ai ka thërritur dragojnë Ignis. Ai nuk sulmon, sepse është i kujdesshëm ndaj letrës time të vendosur. Radha e tretë. Galeti do të thërras dy kalorësit Kamelot X. Më pas ka për të thërritur dy letra nga pokjeti nga aktivizimi i efekteve të tyre pas të rritjes, dhe radha mbaron. Nuk është bërë ende asnjë lëvizje. Radha e katërt. Ai do thërrasi Fierzart X. Ka për të aktivizuar letrën magjike tërheqja e korrikut për të tërhequr dy letra nga paku edhe përfundon radhën. Ai përdori të gjitha bërthamat e tij. Fillimi i hapit. Unë thërras dragojnë kalorës të Krenaris. Me qenë se nuk ka bërthama të mjaftueshme, është e marrë nga bladra e rësirës. Është era e parë që e shikoj këtë letër. Vendosa të thërras dragojnë e Krenaris, vetëm kur të ishte qasti i dur i lojës. Dhe ky është qasti i dur i lojës? Do të jetë qartë nërsa radha vazhdon. Hapi sulmit. Dragoj kalorës i Krenaris, shko tani! Aktivizoj efektin e shpatës e shenjtë të dragojt. Kur një shpirt nga lidhja familjes gjersa sulmon letrën hijen e keqe, unë tërhesh një letër. Sakrifikoj pikët e jetës ime. Unë përfundoj radhën. Fillimi i hapit. Unë thërras demonin e flakëve të mëdha. Aktivizoj efektin për të shkatruar letën tënde të buluar. Ai e bëri lëvizjen e tij. Ai ka qenë i kujdesshëm ndaj letrës së mbuluar. Unë thras një tjetër dragua Ignit. Pas kësaj, me demonin e flakëve të mëdha ndaj dy dragujve Ignit, unë sulmoj. Kështu do vazhdoj me hapin e sulmit. Shko, shpirti guximtar. Unë do ta bllokoj duke përdorur kalorësin Kamelot. Qasti kohor. Gjuajtja e dragoj. Unë lëviz një bërtham nga shpirti guzimtar që nuk ka opcion e rezervë për sulmim. Tani është i padobishëm. Radha mbaron. A je i befasuar? As pak, sepse dija që do t'a bëj këtë. Fillimi i hapit. Unë thërras kalorësin e natës Lancelot X. Unë gre nivelin e dragojt kalorës të Krenaris në 2. Pas kësaj, unë vendos një letër të mbuluar. Hapi sulmit. Dragoj kalorës si Krenaris, sulmon! Aktivizoj efektin e shpatës sekrete të dragojt për një tërheqje. Qasi kohor! Fitoria e flagve! Sakrifikoj pikët e jetës! Përfundoj radhën. Fillimi i hapit. Unë dua të dëgjoj vetëm një fjalë nga ty. E kupton këtë apo jo? Unë thërras një tjetër demon të flakëve të mëdha. Një tjetër demon të flakëve të mëdha? Unë aktivizoj efektin për të tërhequr letën e mbuluar. Dhe thërras për herë të tretë dragoj Ignit. Pas kësaj, unë tërmoj me demonin e flakëve të mëdha në anën e djathtë të dragojt Ignit. Unë ngrej nivelin e 2 të një tjetër dragoj Ignit.
Unë ngre Fizart X në nivelin e dytë. Hapi i sulmit, shko tani, Fizart! Sakrifikoj pikët e jetës. Në vazhdim, sulmi guximtar shpirtëror. Vardo po mendon të përfundoj komplet betejën në këtë radhë. Qasti kohor. Aktivizoj letrën magjike Murin e Diamantit. Duke përdorur bërthamën shpirtërore, Dragoi Kalorës i Krenaris kthehet në nivelin e parë. Dragoi Ignit, riktheu sërish në dorë. Sakrifikoj pikët e jetës. Gjatë gjithë kësaj radhe, pikët e jetës do të mos zvoglohen me një. Përfundoi radhën. Fillimi i hapit. Unë ngrej nivelin e Dragoit Kalorës të Krenaris në 3. Hapi i sulmit. Objektivi i Dragoit Kalorës të Krenaris është të sulmoj shpirtrat e tu në fush. Tërhesh një letër nga efekti letrës magjike. Ti je tradhëtar. Nuk jam unë tradhëtar. Shpirtrat e betejës. Që baba ju ta trashëgoj. Kjo është arsyeja. Pse unë nuk të fal kurrë? Dhe kur unë sulmoj një shpirt gjithashtu me dy ose më shumë për thama, unë do të aktivizoj rilindjen. Shfaqu tashmë, Dragoi Kalorës Perandor, Dragonik Artur. Unë do të përmbush ëndrat e mia me këtë letër. Dhe kështu fillon bartësi i dritës. Shkatëroj ata tashmë. Lajmet e botës tjetër, kapitulli 12, varku 64. Pasi atje janë dy shtigje, të pa arritshme. Pasi e kanë kaluar, është më e mirë për bartësit e dritës. Unë aktivizoj efektin kur ajo ringjallet. Të gjithë shpirtrat e tu do të shkatërohen tani. Shuan, nga vjolca në të kuqe. Unë kam dëgjuar që Varto është bartës i dritës e kuqe. Si mund të ndodhë kjo? E shira parë që shotë të vitet efekti rinjallës. Radha i me mbaroj. Galet, ti mendon se mund të ndryshosh botën duke përdorur letrat? Po, unë mundem. Kjo është interesante. Nëse është kështu, pse baba i më vdiq atëherë? Varto, çfarë do lloj gjë që po përpiqesh të bësh, është vetëm një gabim i historisë. Unë nuk do të jem si babai im. A mos harrove gjë betimin që ne bëm tek vari babai tim? Babi, unë do të drejtoj rracën e mauveve.
Ne jemi bartësit e dritës. Kjo është detyra që na është dhuruar nga Perëndit. Babai im ka thënë diçka më parë. Bartësit e dritës janë shpëtimtarët që mund ta ndryshojnë botën. Në betejën që Luciano filloi, ne do ta trashëgojmë këtë. Galet. Së bashku me mauvët. Për mauvën. E dija që dhe dy ata u larguan nga jo pik. Dalet, a jetë të kohë mështatur me jetë në shkollë? Po, po ja dalë mirë, mësuese. Më të rego më shumë për vanilën her tjetër. Mësuese! Mësuese, ti e një njëri. Pse ti zgjolle që të bëhesh mësuese në zonën speciale të mauveve? Sepse atje është diçka që vetëm unë mund ta mësoj. Diçka po ndodh. Një marrëdhënie ndaluar. Jo, çfarë ti po mendoj, Snow? Me të vërtetë dyshim. Çfarë po thua kështu? E jeni tek Lolo pas mësimit. Lolo, është klubi i kërkimit të rekordeve botërore. Po, ajo është. Të gjithë janë këtu. Le të fillojmë. Ne do të vazhdojmë me faqen 63 rreshti i katërt. Prit një moment, Morgan. Është një vend që duhet t'ju tregoj. Çfarë është kjo? Pëqen ka kompletuar. Po, më në fund mund të zbulohet. Kjo është mjaft e komplikuar. Kjo është kështjela e mauvës. Unë përdora trashëgiminë e babait tim, që ta ndërtoja këtë. Ne do ta përdorim këtë si fillimin e revolucionit, kundër qeverisë së bashkuar. Revolucion? Për të shpërbërë qeverinë e bashkuar. Por si mund ta bësh këtë? Nëpërmjet ndarjes dhe shtypjes së rrjetit, dhe duke krijuar kaos. Ngryja e aseteve të qeverisë dhe si rrjedhim shkatërimi i autoritetit të tyre, edhe ndalimin e atyre që diskriminojnë racat. Dhe pas kësaj, ne do të vendosim një qeveri të re nga mauvët. Pas vdekjes së babait, është përvuar që nuk mund të fitojmë duke përdorur letrat. Bashkë me ne të katër, si një qendër, ne do të thrasim të gjithë mauvën nga e gjithë bota. Dhe të luftojmë me forcë brutale. Nga forca brutale, për çfarë ke fjalën? A mos vallë, këto janë armë? Baba im u vran nga një thikë. Forca brutale kundër betejës së shpirtrave. Unë e dua fuqi. Unë nuk mendoj kështu. Luciano i ka transmetuar të gjitha tek luftimi me letra. Forca brutale nuk mund të transmetoj asgjë. Po pastaj, si do të synosh që ti të luftosh? Ne si fillim duhet të gjejmë të vërtetën se si u gjet paka e Lucianos. Ne duhet ta kemi të vërtetën në duart tona. Që bota të arrit ta kuptoj këtë. Fajtori është Leonardi. A nuk është ai një aliat? A nuk janë këto dëshmirë? Jo. Kjo nuk është veç se një çështje kohe. Galet, me forcën brutale, ne mund ta ndryshojmë botën sa hapë mbyll syt. Që ta kuptosh këtë? Jo, unë nuk do ta pranoj. Të lutem. Mësuese! Je këtu, shefe. Juve, ju duhet më shumë punë të siguria juaj. Unë do të merrem edhe me këtë. Shpresoj që të më pranoni dhe mua. Mësuese, ti je një njeri. Pikërisht, sepse jam një njeri.
Pas vdekjes së Lucianos, qeveria bashkuar anti-mouth po bën lëvizje më të shpeshta këto kohë. Po bën shumë më shumë lëvizje kundër mouth-ve. Qeveria bashkuar ka humbur misionin që ata vendosin për të bërë kur ata e themeluan. Ata që trashëguan testamentin e kanë humbur luftën politike dhe janë të internuar. Jo vetëm mouth-ot, por edhe të dobët janë shtypur. Vetëm nga një njeri që zëri i tij mund të dëgjojë gjithashtu. Unë gjithashtu dua të ndryshoj botën. A mos është? Një shenjë, e kaluar poshtë gjeneratave të vjetra. Një simbol që ju njohim si aleatën tonë. Kështu? Po, ja kështu. Ja. Është si antike, po prap të jep tingujt të bugura. Ishte e vështirë të mblidheshin pjesët nga vanila. Vanila? Ma uve që janë batën në zona speciale, si fillim u fshën këtu. Po, kjo ishte ajo se çfarë babai im bëri. Përse babai jot u largua nga zona e veçantë? Babai im ka qenë duke mbledhur informacione për letrat e veçanta. Nësa i do mundet ta merrte atë letër, a i do mundet të ndryshon të dhe botën gjithashtu. E kuptoj. A i u qëllua, dyrko që a i por kërkon të letrë. Po. Më vjen keq. Unë duhet të kisha përdorur mjetet e tjera për të ambulluar atë. Është në regull. Galet? Hej të gjithë, Galeti është kthyer! Sot do të jetë një fest mirësjarje dhe unë do të siguroj që të marrim shumë ushqim. Merri këto kok. Wow, ti duhet të jesh Barto. Dhe ti je Lim. Unë kam dëgjuar që ti ke inteligjencë të shkëlqyer dhe shumë të veçantë. Oh, ti që nga ndjeni? Unë jam shumë mirë. Vetëm nëse ti do të ishe një mauve. Kjo s'ka rëndsi. Unë quajm Lim, dhe unë jam alatja juaj. Ky është Ziferi. Ai që foli me të është ndihmësi shefi të Vanilas. Ai ndërveprën me të në disa raste. Ky është shefi? Ata janë një grup me njerëz që trajtojnë aktivitete të paligjshme në toksore. Qeveria e bashkuar bën për atë. Pas kësaj, shiko pak këtë. Është ashtu siç ti e morë me mend. Unë gjithashtu mendova se kjo ishte arsyeja. Por pastaj unë hakova një kamerë vëzhgimi dhe çasti kohor. Gjeta librin sekret të llogarisë së Leonardit të fshirë në rrjet. Ai po i shmangë taksave dhe po shtyp mauvet. Unë do të të jap ty këto të dhëna. Le të shkojmë. Mos u nxito, Varto. Keni nevojë për ndonjë gjë? Ti po i gënjen mauvët. Ne kemi dëshmit në duart tona. Ligjet që po i kufizojnë rrjetin e mauvëve. Është bërë gjithashtu nga ty në nënfshetësi. E po vazhdo. Ne duhet që pa tjetër ta bëjmë publike këtë gjë. Kjo do t'jap fund statusit tënd si kryetar. Pra, do të pëlqente të bënim një ujdi? Ne shpresojmë që ti ta pranosh që ke parë pakun e babait tim tek Ziferi. Në fakt, Luciano pati besim tek ty. Ne shpresojmë që ti ta pranosh personalisht. Por nëse nuk pranoj? E po ne do të marrim masa. Ne do të shkatrojmë të gjithë të dhëna dhe nuk do të vazhdojmë më te. Pastaj ti do e lësh punën. Luciano ishte shoku im më i mirë. Nuk kam asnjë arsye pse ta tradhëtoj atë. Ato të dhëna janë harruar.
Nëse ju të dy besoni në të, atër të regojani publikut. Ju jeni të lirë që të ankoni në lidhje me zbulimin e pakos. Unë nuk kam frikë që të shkoj në gjykat. Qeveria e bashkuar ka nevoj për mua. Çfarëdo që ju të thoni, unë do të vazhdoj, akoma që të luftoj për përfitimet tuaja. Atëherë, vdis. Varto. Çfarë është kjo? Prit të sqarohemi pak, Varto. Kjo është një vlerësim nga ne mauvët. Lëviz që aty, galet! Jo, nuk do të ketë ardhme për mavët, nëse ne përdorim këtë mënyrë. Galet! Lëviz! Zoti Leonard, çfarë ndodhi? Çfarë po prisni akoma? Arrestoni ata! Po! Unë doja që ti ta kuptoje. Unë e kam shumë seriozisht. A nuk supozoj që ne ta bindim Leonardin? Unë e dija që ai nuk do të ishte i pastër. Ose më mirë, unë shpresoja që ti ta kuptoje kuptimin e përdorimit të forcës brutale. Qëllimi është përdorimi i mjeteve të justifikueshme. Kjo është koha që ne të bëjmë lëvizje tona! Varto, Luciano nuk ishte i dobët. Pak më parë, kryetari Leonard njoftoi se do të rishej nga qeveria bashkuar, për shkak të shëndetit të tij. Që të dy ju jeni në kërkim nga qeveria bashkuar. Varto, le të vendosim që të përdorim shpirtrat e betejës. Të vendosim çfarë? Sepse kjo është e nesërmja jonë. Fillimi i hapit! Unë thërras dragojnë dëgjues X në nivelin e 3. Dhe aktivizoj magjinë, tërheqje e korrikut. Dragoj fort drequës X në anën e djathtë të demonit të flakëve. Radha mbaroj. Fillimi i hapit. Unë thërras një tjetër dragua kalores. Dragoj me shpatë në nivelin e dytë. Radha e sulmit. Dragoj kalores i krenaris. Objektivi i sulmit, dragoj shpirtit trim. Gjatë betejes, një shpirt me dy ose më shumë bërthama aktivizon rilindjen. Aktivizimi efektit të rilindjes. Unë do të shkatroj të gjithë shpirtrat e tu. Tani! Unë do të sulmoj me tjetrin dragua kalorës për andor dragonin gartur. Sulmo! Unë sakrifikoj pikët e jetës. Radha ime mbaroj. Me sa duket loja qënë ka vendosur. Vështirë ta thuash. Ai është Varto, a nuk e dini këtë? Demoni flakëve është akoma në fushë. Ti doje që ta mbyllin atë radhë. Apo jo. Fillimi i hapit. Thërras Vizard X. Dhe pas kësaj, unë thërras dragojnë suprem të shpërtimit. Dragojnë shpërtyrës në nivelin e 2. Kjo është hera parë që unë e shikoj këtë shpirt. Si që t'ju përpor që të më jepni një mesazh nga thërritja e dragojt kalorës të krenarisë. Unë thërrita edhe fatin tim gjithashtu. Edhe për të njëjtën arsye. Mund të të thërras edhe një tjetër në fush. Dragoj suprem shpërthyes! Dhe një tjetër... Pas kësaj, dragoj shpërthyes shkon në anën e majt dhe të djathtë të demonit të flakëve. Radha e sulmit! Shpirti guximtar, shko! Nga efekti demonit të flakëve, pikët i rritën me 5000 pikë. Pas kësaj, aktivizoj efektin e dragojt shpërthyes.
Shkatëror shpirtin e barabart, ose atën në pak pikë sulmi. Qasti kohor, aktivizohet magjia, pengesa e kufizuar. Gjatë kësaj rradhe, pikët e jetës nuk do të ulen nga shpirtrat me 4 ose ato më shumë. Unë do të sakrifikoj pikët e jetës. Sulmoj me një tjetër shpirt guximtar. Sulmoj! Efekti shkatron dragojnë për andor kalorës. Edhe pse pikët e tua të jetës nuk do të ulen, shpirti ju do të shkatron. Unë do të sakrifikoj pikët e jetës. Radha mbaroj. Fituesi nuk është zgjedhur akoma. A mundet ai që të mbrohet nga sulmi i galet në radhën tjetër? Unë dyshoj. Shikoni pak fushën e vartos. Atje janë akoma 4 përthama për hir të përdorimit të magjisë mbrojtëse. Me shumë gjasa, është muri diamantit. Pse ti u futën në arenën speciale të mauveve? Ishte për të zbuluar botën në të cilën babai im u rrit. Unë nuk mund ta shoh fundin e loginës nga jashtë. Është sikur mauvet të jenë fshehur. Ja pse ne na duhet që ta shkatërrojmë. E ardhmja si unë dhe ti është e njëjta gjë. Jo. Çfarë dëshiroj unë është mirë kuptimi ndaj mauveve. Fillimi i hapit. Thërras bladrën X. Magjia, tërheqja e shpërthimit. Dhe një tjetër letër tërheqja e shpërthimit. Përsëri? Galeti po avancon me këtë gjë. Ajo letër do të zgjedh loje në këtë radhë. Ja ku është. Unë thërras, dragojnë kalorës të shpatës. Në nivelin e dytë. Radha e sulmit. Unë sulmoj duke përdorë dragojnë kalorës të krenaris pa pasur asë një shinjes tër sulmi. Ai nuk e aktivizoj atë. Pili është shurimi ti. Dragoj kalorës i shpatës, në nivelin e dytë, aktivizot efekti kur sulmon. Kur unë kam dy ose më shumë kundër sulme, unë dërgoj dy bërthama nga shpirtrat kundërshtar në plehra. Dhe nëse shpirti nuk ka asgjë, unë dërgoj një bërtham nga jeta për në plehra. Qëllimi është të mos aktivizuar rikthimin që u dërguan bërthama dhe plehra. Pse e galet? Pse ti nuk ecën më me ne? Varto. Të lutën vetëm më dëgjo pak. A mund të qëndrosh krenar para vet babaj tënd? Unë heq pikët e jetës. Tani e tudi, çfarë do të bëni ju? Në fakt unë dua që të qëndroj. Jam shumë i sigur që Vardo do të na mbroj. Paçim paçim, Galet. Unë kam qenë shumë në kujdesin tënd, mësuese. Çfarë do të bësh ti tani e tutje? Ja? Unë do të ndjek hapat e babait tim. Dhe unë dua të rrafshoj fundin e luginës gjithashtu. Pavarësisht nga mauvët, njerëzit ose gjysmë e njerëzit, unë duhet ta bëj. A është e mundur kjo, Pavarton? Më duhet të largohen. Rinia e rilindjes. Më vjen mirë që ti je në dieni që të jesh një bartës i dritës. Kush je ti? Unë jam folës i rekordeve botërore të udhëtimit Vizarga. Unë do të shikoj se çfarë ti do të bësh.
Lajmet e botës tjetër. Pakti. Vëllimi 41, kapitulli 8. Një stuhi e furishme, të çon në vendodhje të ndryshme. Në epokën ku ata që janë të besueshëm dhe ata që nuk janë, e kryqëzojnë rrugën e tyre përgjithmonë. Dhe ajo që u zgjua, ishte një dëshire lashtë dhe egër. Galet Revolt, ku po shkon ti? Ke në plan që të hapësh portën? Atëherë vazhdo. Një epokë e re të pret. Hey, Galet! Janë deshifruar tre letra nga varësja e babait tënd. Kjo nuk kupton për mavët, gjysmë njerëzit dhe njerëzit. Kjo e ka një domethënie. Më lërë të shoh pak të lutem. Çfarë do të ndodhë pas mbledhjes së këtyre tre letrave? Gjithashtu, edhe papajt nuk ishte në gjendje të mësonte rreth kësaj. Ky ishte informacioni i mbledhur në zonën speciale. Le ta analizojmë së bashku. Në rregull. Kjo quhet lajmet e botës tjetër? Aha. Morgan më ka ndihmuar me këtë. Është ai djali që përmendëm më parë? Hë? Ka një vend që është lidhur me kërkimin e papajt tënd. A mund të jetë? Siç pritej. Është formula që na shon te koordinatat. Njëra nga koordinatat është Vanila. Vërtet? E kuptova. Unë mendoj se duhet të jetë aty ku është letra. E kuptova. Nëse është vërtet kështu? O jo. Është e pamundur të shkosh në këtë qytet. Prit pak, Galet. A nuk është mbres Leonse? Është restauruar. Është shumë e rrezikshme, unë do të shkoj vetëm. Mavët nuk janë në gjendje të hynë në qytetin drejt të cilit drejtojnë koordinata. Do shoh sërish pajisjen tënde. S'ka problem, ma lër mua këtë. Gjithashtu, jam i sigurt se Galet nuk do të haj normalisht nëse shkon vetëm. Dhe kështu qeveria unifikuar caktoi Kalkirej si shefin e njerëzve. Dhe caktoi baronin si shefin e demi njerëzve. Dhe kështu filloi rimodelimi i botës. Varto. Apo më dëgjon mua kur flas, Varto? Po dëgjoj me gjithë zemër. A do të emërori kërët e kaluar të njerëzve dhe të demi njerëzve në rendin ton? Shumë magji mbrojtëse. Cilën duhet të nxjerr unë? Hë? Përse e ke vendosur të helmet, Lim? Aty, ku ne po shkojmë, është qytet njerëzish. Kështu që më duhet të fshel veshët e mia. Ah, kjo është arsyeja, Lim. Varto! A nuk do të shkosh sot në dhomën e klubit? Ato armët gjithashtu, hë? Je duke monitoruar, mos më po ta lëqja. Sepse kam bërë një zbulim tepër të madh, vëllimi 12 kapitulli 65. Ardhja e epokës së bartësit e dritës ka dy rrugë për të na udhëhequr. Ngjyra e zgjedhur që do të vendos të armën tonë, këtë e thot në pjesën e dytë. A nuk ka të bëjë me Varton edhe Galetin gjithashtu? Nuk je fare në vetë ti. Hë, çfarë? Çfarë do të thuash? Je shumë i lumtur tullumbac, por kjo që thua nuk ka lidhje. Çfarë është kjo? Ma lër mua. Sa e çuditshme. Çfarë dreqin po ndodh kështu? Hë? Mos të i kaloni kufirin ju të mall dhe demi njerëzve. Ne ju urdhërojmë që të largoheni menjëherë nga këtu. Në kërkoj falje, Galet, por sistemi mund të jetë përgjithësuar. Mos të i kaloni kufirin ju të mall dhe demi njerëzve. Ne ju urdhërojmë që të largoheni menjëherë nga këtu.
njerëz! Është një bekim që njëri me klasi unë t'jo duan! Mauvët, demi njerëzit, jo as pak! Dhe kjo është e vërtet, sepse ajo që duan është njerëzit! Zoti Brandon! Barirë ndriçuese! Më lësoni ju thash! Njerë vërtet shumë e shpifur, harrova që ju një mavë mëre. Sa i pasjel shumë. Mbyllë dhe gojnë t'i rast ju njërzore. As mos merë një frymë, se do t'a ndodh një arjën e qytetit tim. Ti në verit qëm. Unë jam duke kërkuar për një letër. Apo e kupton se qëfar unë dua të them? Një letër? Si u shfaq kështu? Çfarë lloj mënyre kanë përdorur? Tani më du lufto me këtë letër në loj. Ti je një mauv si gjithë raca jote, kështu që mbaj vendin tënd. Po bra, pikërisht këtu dua të dalun. Se jam një mauv, por nuk dua që brezat e ardhshëm ta kalojnë këtë vuajtje. Dhe ky është Chelsea i duhur për këtë. Përsa i përket kërcënimit të mëparshëm të presidentit, unë nuk dua të ndjek më presidentin Leonard. Kërcënime? Ju di ma keni disa terma palidhje. Shumë nga vdekja Luciano Parks ka një pozicion për luftetarët me kohë të plot. Dhe presidenti vendosi të emëroj Vardo Parks dhe Galet Revolt për këta. A i dëshiron që të jetë krye lartë. Sa i pa kuptimt. Mendo se do të jem ka që bindur? Leta vendosim duke përdoru këta. Një mau i thjeshtë si ty, unë nuk mendoj se ka për ta refuzuar. Bartës i dritës është vërtet i guximshëm, por mos ke harruar vallë se ky është qyteti im. A ke menduar se do të fitosh kundër një mauvi? Mos u bë mendje mall, thjesht bëu i mirë dhe dëgjoj njerëzit dhe dëmi njerëzit. Le të hapim portat. Kaj hë! Fillimi i hapit. Hapi i tërheqjes. Hapi kryesor. Përfundoi radhën. Pse ai nuk bën ndonjë lëvizje? Sepse dora e letrave nuk i ka rënë mirë. Hapi kryesor. Unë thërras bladra e rësirës. Pas kësaj, unë thërras kalorës në Camelot X. Më pas tërheq një letër nga aktivizimi efektit pasi thërritet në fush. Hapi i sulmit. Kalorës i Camelot X në sulm. Qasti kohor. Aktivizoj letrën magjike dora e përplasjes. Unë shkatroj dy shpirtra duke paguar më pak se 5 pikë të kostos. E dija. Përfundoj radhën time. Sa i neveritshëm. Ky duket që po imiton betetën më parshme. Mund të jetë arma e tij sekrete për të arritur fitoren. Hapi kryesor. Unë thërras gjysë koki. Pas kësaj unë thërras gabunashi. Hapi sulmit. Gabunashi në sulm! Unë du të blokoj sulmi me fizat! Qasti kohor! Letra magjika! Fladi të rheqjes! Rritja presionit të qakut e firsta do të jetë me 3000! Oh, mos! Kjo është! Aktivizoj efektin e gabunashit! Kur shkatërohet një shpirt, më pas do të shkatërohet Firzar dhe Drago Ignit. Më pas do të sulmoj me Sekokin. Sakrifikoj pikët e jetës. Tani sulmoj për së dyti me një tjetër Sekoki, shko tani. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën,
Fladi i tërheqjes kthehet nga plerat për në dorën time. Është radha jote tani. Ma trego fuqinë e mauvëve. Hapi kryesor. Unë thërras dragojnë kalorës të krenaris. Hapi i sulmit. Dragoj kalorës të krenaris. Sulmi objektiv është ndaj purimës. Kur lufton një shpirt me dy ose më shumë bërthama, unë aktivizoj rilindjen. Rilindjen? Tani ndrysho. Dragoj kalorës për andor, Dragonik Artur. A i ndryshoja të shpirt. Aktivizoj efektin e ti. Kur rilindja aktivizohet, dragoj Dragonik Artur shkatëron të gjithë shpirtrat e tu. Rilindja është me të vërtet në nivelin ti, Mai. Sfidua si është vërtet në standartet e larta. Unë tërhesh një letër nga efekti shpatës e shenjtë të dragojit. Për shkak se kundërshtari im ka më shumë letra në dorë, unë aktivizoj letrën e mbuluar. Letra dhe lakmis. Kur ke 5 ose më shumë letra në dorë, do t'i hedhësh letrat nga dora. Pas kësaj, tërhesh 2 letra nga pakoja. Unë nuk jam në gjendje që ta shkatërroj atë letër. Bladra rësirës, sulmo. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën. Hapi tërheqjes. Hapi kryesor. Unë thërras Kupidin. Si një njeri me nivel të lartë, unë gjithmonë mund të tërheq letrën vendimtare të momentit. E thërritur me Hieshi. Angela e Arkut X. Hapi i sulmit. Kupid, shko tani. Sakrifikoj pikët e jetës. Tani sulmo Angela e Arkut X. Aktivizoj efektin e ti. Pas një kosto, pasi unë sulmoj. Tani përforcuesi i rritjes. Tani Kupidi dhe Angela e Arkut X do të rifreskohen. Sakrifikoj pikët e jetës. Galetit i kanë mbetur vetëm 2 pikë jetë. Angela e Arkut X sulmo edhe një herë. Aktivizoj sërish letrën magjike pas një kosto. Është fuqia që mbron njerëzit. Eliminoj ata jo njerëzor tani. Letra e njerëzimit. Do të reduktoj pikët e dragojt kalorës për andor Dragonik Artur me 7000. Më pas do të reduktohen dhe 7000 të tira nga efekti Angelës të Arkut. Dragoj kalorës për andor Dragonik Artur është tani me 0 pikë. Tashmë u shkatrua. E shikon tani, kjo është një letër që mund të përdoret vetëm nga dikush i nivelit tim. Unë nuk mendoj kështu. Mauvët dhe demi njerëzit kanë origjinën nga njerëzit. Ne njerëzit nuk kemi të barabartë me para artë si tuaj. Kështu që duhet të na bindeni. Nuk duhet të ketë përsi midis rasave. Ju mauvët jeni si insekte dhe nuk pres që të kuptosh ideologjin time madhështore. Ideologjin? Ose mund të them që jeni më të ulta si insektet. Insekte thithin gjakun e njerëzve dhe mi njerëzit dhe mauvët ashtu padalim. Të pak të një insekte që shikoni poshtë, mos i diskriminoni. Më shumë, kam respekt për insektet se sa për ty. Interesante, është shumë qesharake duke parë që po lavdëron insektet. Angela e Arkut X, sulmo! Qasti kohor, letra magjike, muri shpërthyes. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën. Gjithçka do përfundoj në radhën tjetër. Përgatite veten. Fillimi i hapit. Hapi bërthamor. Hapi i tërheqjes. Hapi i rifreskimit. Hapi kryesor. Unë thërras dragojnë kalorës të krenarisë në nivelin e dytë. Pas kësaj, unë do të luaj pushtimin e krenaris. Shumë mirë! Kjo letër redukton pikët e Angelës e Arkut X me 7000. Tashmë ajo shkatërohet. Rilind, pushtimi krenaris!
Ndryshon në botën e kaosit. Me dritën tënde të lavdishme! Çfarë efekti ka ajo? Zgjimi i madh përfundimtar hyjnor. Do t'i shtoj pikën dragojt kalorës të krenaris. Hapi i sulmit. Shko tani, shpirti i guximtar. Aktivizoj efektin e dragojt kalorës të krenaris kur sulmon. A i heqë për thamat e kupitit në plehra. Nëse ky efekt ka mangësi, do të zhvendosësh një bërtham nga pikët e jetës tënde për në plehra. Gjithashtu, kur kam 3 ose më shumë letra, a i fiton një simbol. Tash më shpirti guximtar simboli trefisht. Qfar dreqin? Brandon. Mendimi ynë ndaj insekteve ishte i gabuar. Por unë do e pranoj, këtë mendim si do që të jetë, është një rezultat në fund. Si do qofshi njerëzit, gjusë me njerëzit apo mauve, të gjithë janë qenje firmore të cilët jetojnë në të njëjtin planet. Kjo botë cila ne po jetojmë duhet shikuar në një tjetër këndvështrim. Dhe unë do e ndjek këtë vendim. Deri në fund! Do sakrifikoj pikët e jetës. Kjo ishte mrekullueshme, Galet. E po duhet ta pranoj që niveli im po tërheq njerëz mbreslënës. Ajo çfarë bëri mbreslënës ishte letra. Mësuese. Mësuese? Mësuese? Mësuese jeti? Ju e njini atë? Familja Glinhorn ka punuar në qeverinë e unifikuar për breza me radhë. Prandaj unë dija shumë gjëra prej kohësh. Ai mban titullin si shefi i njerëzve. Ti më premtove që nuk duhet thoje këtë. As pak e habitshme. Pa, pra. Brandon, do ta pranosh këtë dorë? E po ti... Je vërtet njëri interesant. Hapi kryesor, unë thëras gë bunashi. Hapi sulmit, tani sulmo, gë bunashi. Qasi kohor, unë aktivizoj këtë, letra magjike, shënimi. Shkatëron dy shpirtra. Qasi kohor, shpejtësia maksimale për valjes X. Do sakrifikoj pikët e jetës. Aktivizoj efektin e gabunashit kur ai sulmon. Kur zbatlon pikët e jetës së kundërshtarit tënd, dragoj Igni do të shkatërrohet nga loja. Gabunashi është një letër shumë e fuqishme. Sa i pështishëm. Shpejtësia maksimale për balli si ikë sulmon. Unë do të blokoj sulmin me Fizard. Qasti kohor. Aktivizoj nisja e furishme. Do të rris pikët e shpejtësis maksimale të për balli si ikë me 3000. Mbyll radhën. Rikthej nisin e furishme nga plerët për në dorën time. Fillimi i hapit. Unë thëras dragojnë herosh për thyes. Qëfar është kjo? Si është e mundur? Nuk po të dali logarit? E po, shiko këtë. Më pas të ras, flakët e demonit! Flakët e demonit, dërgoj herësh për thyës dhe dërgoj Ignit, do të bashkojnë forcat për një sulm! Tani është koha e sulmit! Shko! Fizard! Sakrifikoj pikët e jetës! Dragoj Ignit, sulmo! Aktivizoj efektin sulmi të flakëve të demonit. Tani ka për të shkatruar gabunashin dhe sekoki. Shumë mirë. Shpirti shkatruar nga flakët e demonit. Në këtë mënyrë, ti nuk aktivizon të efekte. Sakrifikoj pikët e jetës. Lëvizje për kryer. Dragoj herosh për thyes. Sulmo! Aktivizoj efektin për të shkatruar shpeci maksimale.
Njerëzit si ti i shikojnë mauvët poshtë. Por mauvët janë e ardhmja e tokës. Epoka e njerëzve dhe të demi njerëzve ka për t'i ardhur fundi. Unë do të sakrifikoj pikët e jetës! Presidenti nuk është këtu. Ata mauvët! Mos pa fol mua! Ai djalë synon të kundërshtoj botën! Dhe këta duhet ju raportoj dhe presidentit! Kush është atje? Unë jam pasardhës i lajmeve të botës tjetër, Vizarga. Paraqitja e bardhësit të dritës është përgatitur për ndryshimin e epokës. Le të luftojmë dhe të udhëheqim botën së bashku. Varto Park. Lajmet e botës tjetër. Zoti i shkatërimit. Vëllimi 11, kapitulli 25. E vërteta qëndron midis duarve të tyre. Shenjtori mban çekiçin e hekurt. Ndërsa e keqja buzëqesh. Mos e gjykoni atë me të cilin ju po udhëtoni. Ju tha se ju jeni një pasardhës të lajmeve të botës tjetër. Mos vallë ti e di se çfarë janë mauvët? Shkole të zonë në vëllimin e 78, kapitulli i parë, ngjyra që kalon nga natë në agim, është ngjyra që mund të ndryshoj botën. Lindja e mbretit të purpurt, qoftë njëri apo demi njëri, ata do të kalojnë në një revolucion për shkak të mauvëve, kjo është e gjitha Varto Parks. A mos janë lajmet e botës tjetër një libër profecie? Ju takon juve të vendosnin, nëse është po apo jo. Çfarë është e gjitha kjo? Këtë libër historie i kam marrë nga Brandon. Pra nuk janë të digitalizuar? Atje ka shumë libra cilësorë. Kjo është e çuditshme. Bëhuni gati. Ne do të arrim te kishulli shumë shpejt. Na ka ngelur vetëm letra i demi njerëzve. Daleti do ta marr këtë gjithashtu. Ai është bartësi i kritës në fund të fundit. Përshëndetje. Ne ju urojmë mirëseardhje në këtë ishull. A mos vallë, ju po kërkoni që të jetoni në këtë ishull? Un jam Galet Revolt. Un doja që të takosha me kryetarin. Un po kërkoj për letrën e fundit. A jeti ai që të thrasin mjeshtër? Unë nuk jam ashtu si mendoni. Këtu ne i pranojmë mauvët, njerëzit të demi njerëzit si një të vetëm. E jemi thjesht njerëz që përçmojmë qeverinë aktuale dhe të gjitha së bashku. Duket më mirë se tek Vanila. Atje po ashtu është një vend. Po ne do ta zbulojmë pse ju erdhët këtu. Më ndiqni. Ai personi Vizarga është çuditshëm. Kapitulli 78 dhe kjo është paragrafi i duhur për këtë. Është kryesisht i përshkrimit për mbretin e purpurt. Sipas historisë, mbreti i purpurt nxiti një luftë në shkallë të gjerë dhe shkatëroi botën. Luftë, ha? Kur koha të vi, do të jetë një flakë e purpurt që do të ndizet. Nga këto atutje, shtypësit dhe ndryderit do të ndërrohen. Të dy do të jeni dëshmitar të momentit ku historia do të ndryshoj. Mësuese! Që të gjithë nga departamenti kërkimit Lolo, atë janë informacionet të reja. Tashmë Galeti ka marrë një letër të re. Kjo letër mund t'je gjithashtu për aktivizimin e rilindjes. Po kjo, çfarë lidhje ka me ne? Kujtova se kjo të t'interesonte. Pse ti nuk e kontakton ato në këtë kohë? Sepse që të dy ju jeni bërësit e dritës. Do me falë një pak mua. No.
qëfar është kjo dhe qëfar po ndodh? E, po në fakt, unë do përdor këtë. Ha? E, ajo është e imja. Leta bëjmë këtë. Aaaa! Lim! Breqin! Djarri të ka refuzuar ty. Ajo kushton të shumë. Më vjen keq. Galet! Mos e bëj! Këtë pa! Nuk është e nxehtë. Sipas lajmeve të botës tjetër, qija e vërtetë e letrës do të çlirohet vetëm për ata që janë të denjë. Kjo është e gjitha. Për sa i përket kuptimit të marrjes së të tre letrave, pse nuk më lini investigimin mua? Unë e kuptova. Qasti kohor, lejo Lim që ta deshifroj këtë. Jo, ajo është puna ime. Potencionohet këtu. Sistemi i kështjellës është i vjetër. Para se ne të gjejmë rezultatin, si thua për këtë? Çfarë po ndodh? Ju kërkoj ndjes, Lordi Zifer. Ju lutem zbrisni këtu. E jeni vetëm. Vardo po ju pret. Të uroj mi se ardhje. Zifer Traj. Zoti Vardo. Ë? Pakoja e fundit e babait tim. Unë e gjeta atë në të dhënat e tua. Është një ditë para se të dy luftoje me babain tim. Çfarë kërkon nga unë? A është kjo një hakmarrje? Jo. Kjo do të jetë një ndeshje. Që të falenderoj ty. Le të hapim portat. Kajo. Radha e parë shkon për Ziferin. Ai do të thrasë dragojnë e zidë darf. Aktivizot efekti thëritis e ti që të esh një letër. Radha mbaroj. Radha e dytë shkon për Vartun. Pas thëritis e dragojt ignit, Radha mbaron. Radha e tretë për Ziferin. Thëritje e Surdo. Dhe pas kësaj, vendos lidin fushbeteja historike e yllit të djallit. Radha mbaron pas vendosis e një letre të mbuluar. Një pako me ngjyra të përzira, të barda dhe vjollc. Fillimi i hapit. Unë thëras demonin e flakëve. I bën lëvizjet fikë si baba i yt. Eja dragoj ignit në nivelin e dyt. Pas kësaj, bashkohu me demonin e flakëve. Radha e sulmit. Shpirtat e gudhimshëm, sulmoni. Aktivizohet efekti i demonit të flakëve që të shkatroj fushën tënde. Aktivizot historiku i yllit të djallit. Unë tërheq një letër ku kundërshtari im sulmon. Sakrifikoj pikët e jetës. Radha mbaroj. Tani, kjo është shpirti betejës. Për të krijuar betejën ideale të babait, duke përdorur rregullat dhe letrat. Por babai im nuk është më me ne tani. Jo nga shpirtat e betejës, por nga një thikë. Fillimi i hapit. Vendos një kopje tjetër të yllit të djallit. Më pas të rras dragojnë vrasës yllve Dragum Nova. Shko, vrasës i gucintar! Kjo ndjenjë dëshpërimi, më bën që të ndjenjë nostalgjik.
Pra kjo ishte se çfarë baba i la. Duke vjedhur informacionet e kundështarit tënd, atëherë shkatroje komplet atë. Ishte ti ai që më bërë që të shija që forca ishte gjithçka. Apo i mohon ide të Lucianos ti? Po. Është hera e parë që unë shikoj këtë sistem. Është gjithashtu teknologjia e kryer përmes sistemit bazë. A mund ta provoj? Më lër ta bëj nëse ti nuk di. Oh, prit pak. E kuptova. Nëse nuk e di, li mund ta bëj edhe vetë sistemin e saj. Ha? Përshëndetje mësuese. Apo shkojnë qërat mirë atje? Ne e morë me sukses letrën e tretë. Ne po e dëshifrojmë tani. Shumë mirë. Më ndihmo mua që e dërgoj këtë galetit. Unë jam e shqetësuar për Varton. Unë e dëgjova nga galeti. A mos po bën ndonjë gjë të rrezikshme ai? Por kush galeti tani? Ai po luan lërën shpirtrat e betejës diku. Fillimi i hapit. Çfarë letre nostalgjike. Gjithse kam testuar shugllojmë më parë, se duket vetëm letrat armatosura më përshtaten së miri. E po un kam një pyetje. A mendon se kanë të gjithë një ngjyrë që i takon? Ata e kanë. E kjo nuk mund të ndryshohet nga fuqitë e tyre. Sido që të jetë, ti i e bartë si dritës. Edhe pse ti nuk mund të ndryshosh ngjyrën e gjakut tënd, mundesh që të ndryshosh të ardhmen. Sa duket edhe hëna po t'jep fat gjithashtu. Fillimi i hapit. Thras dragojnë rezatues X. Pas kësaj, unë thras dragojnë suprem të shpërthimi. Unë nuk do të bëja asgjë në fillimin e sulmit. Radha mbaron. Fillimi i hapit. Thras makinerin, ushtarin yll fatkeq Graziston. Të gjithë shpirtrat e mi marrin armaturë të kuqe tani. Sa shumë i përgatitur. Pas kësaj, unë thras një tjetër dragua vrasës të yve dhe dragum nova në nivelin e dytë. Unë vazhdoj me dragojnë vrasës të yve dhe dragum nova në nivelin e dytë. Unë vendos një letër. Fillimi i sulmit. Shko dragua vrasës të yve dhe dragum nova. Unë sakrifikoj pikët e jetës. Unë sulmoj me të dytin dragua vrasës të yve dhe dragum nova. Unë sakrifikoj pikët e jetës. Radha i me mbaron. Fillimi i hapit. Letra magjike, tërheqja fatale. Kur pikët e jetës janë dy ose më pak, unë të esh një total për 3 letrash. Pas kësaj, aktivizoj letrën zona e kuqe. Në këtë mënyrë ti nuk mund të dalosh radhën e sulmit në efektet. Gjithashtu, ku shpirtrat e mi shkatrojnë nga të tut, të reduktohet një jetë. Me sa duke ti po e zgjedh lojën në këtë radhë. Unë thras një tjetër dragua suprem të shpërthimit në nivelin e 3. Unë do të krijoj një vend të ri që do t'i përkas maunëve. Ti ke mohuar idetë Lucianos, si do ta krijosh këtë? Ti nuk mund të kuptosh asgjë vetëm duke folur. Ti u futë me qeverinë e bashkuar, sepse ti mendon të njëjtën gjë, apo jo? Sepse nga aftësitë e mia u bëra një luftëtar, për një qeverisje të bashkuar gjithashtu. Së bashku me babain tënd. Dhe nëse unë vazhdoj që të fitoj, jeta e familjes time është e sigurt. Unë kujtova se mund të bleja liri për familjen time. Në këtë mënyrë, ata mund të ishin të mbrojtur. Zoti Varton na tregoi që ju jeni në komandë. Por në fakt atje ka roje. A duhet të presim në një tjetër moment? Mos u shqetëso. Unë kam për të vepruar sipas komandës tënde. Radha e sulmit. Dragoj rrezatues X sulmo. A mos harove që efektin e lidhjes, qasti kohor. Aktivizohet letra magjike mbi doza. Rifreskoj të gjithë shpirtrat e mi. Ju rritën pikët me 3000.
A mundesh të më sulmosh mua? Unë e blokoj duke përdorur dragonin vrasës të yjet dhe Dragum Nova. Ashtu siç e parashikova, ti nuk do ta kuptosh kurrë fuqinë e vërtetë të Dragoj Suprem të shpërthimit. Niveli 3 i Dragoj Suprem të shpërthimit, sulmo. A mundesh të më sulmosh mua? Qasti kohor, aktivizohet magjia, tërheqja fatale. Do rritën pikët e Dragoj Suprem të shpërthimit me 2000 pikë sulmi. Ky shkatërim do të jetë vetë në fillimi. Aktivizohet efektin e Dragoj Suprem të shpërthimit. Kur të gjithë shpirtat e mi nga dragojnë, shkatërojnë shpirtat kundështarit tim. Dhe unë lëvizje përtham nga jeta jote në rezervë. Kur pikët e tua të jetës reduktohen, unë aktivizoj rilindin e Dragoj tjetër Suprem të shpërthimit! Shkatëruesi i urdhërve, arma e katër e revolucionit, krijuesi i shpërthimit, golem i Big Bang! Çfarë the? Rilindja? Aktivizohet efekti i rilindjes të kryesit të shpërthimit, golem i Big Bang! Unë heq 10 letra nga pakoja jote! Shkatëruesi i pakos! Dhe shtes, për çdo kundërsulm mund të heq ty një letër! Pastaj, aktivizohet efekti i zonës së kuqe! Kur ngelet vetëm një kuq i vetëm, ai do të shkatëroj të gjithë shpirtrat e tu! Ti i heq nga pikët e jetës! Sepse pikët e jetës janë reduktuar, unë aktivizoj rilindin e sulmuesit të Dragoj Suprem të shpërthimit. Eja tani, kryusi i shpërthimit, golemi Big Bang! Aktivizohet efekti i rilindjes, edhe pse unë kam 2 kundërsulme. Unë heq 12 letra nga pakoja jote! Pakoja mbaroj. Radha mbaroj. Fillimi i hapit. Me sa duket, unë jam duke humbur. Ati nuk kam më pengje. Familja jote është në mbrojtjen ton tani. Ata janë në një vend të sigurt. Unë të thashë në fillim që unë jam mirënjohës. Ti me të regove mua forcën e vërtet. Pse nuk bashkosh me mua që sot e tutje? Një ma uvi forci ty që ndjek një të dobet është një poshtrim. Unë të ta përdor forcën e ma uveve që të marrim lirin. Do me thënë, ti doje që ma uve të përdornin forcën brutale? Shiko, kjo është vetëm gjyra e parë që ne e shojmë çdo ditë. Bota e ma uveve është vetëm agimi. Ne kemi lindur që të krijojmë një jetë të re. Si është puna? Atëherë bëje këtë, Varto. Unë do të takoj ty tek Lugina. Galet, qëndro këtu. Duhet të lexoj lajmin të botës tjetër. Vëllimi 23, kapitulli 83. Le të shohim. Gjyra që nuk mund të përzihen kurrë. Pardel nga lufta janë bartësit e dritës. Kur letrat janë kthyer përmbys, dera do të hapet. Do të hapet rikthimin e të gjithë. Çfarë po ndodh? Drejtimi është në jug. Vardo Parks!
Tjetra, stari! Ti di shumë mirë pasojat e rikthimit! Beteja me djalin e Lucianus me bërit të kuptoja më shumë. Njyra e gjakut tim nuk mund të ndryshoj. Sepse... Unë jam një me mauvët. Vardo Parks! Vardo Parks! Vardo Parks! Vardo! Vardo Parks! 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 Ma u! Më të gjoni që të gjithë! Lim, ndalo pak! Qfar nuk shkon? Shumë kohë më parë, thonin që një njëri u bëdrit. Përse ti je këtu? Qëllimi ytë të gënjen. Gjithashtu për te asaj fushë. Por si unë do t'a kaloj? Duhesh të luftosh dhe të fitosh. Pastaj porta do të hape. Letra do të ishin ndryshe. Nëse do t'ishte Varto Parks. Do me thënë t'je një Varton? Galet! Është nga mësues e ajë! Për një kohë të gjatë, ne mauvët jemi të hetuar shumë keq dhe kemi qënë të përullur! Jemi të paragjikuar nga ngjyrë e gjaku në të cilën duhet të jemi krenar. Tani, ngrini kokën, mauvë! Ngrini kokën për një qelë! Aty ku qëndroj unë,
është vendi i mauve! Tashmë, duhet të ketë liri dhe pushtet! Ngrini krushtin dhe bëni ata që jeni! Inteligjenca që ne kemi është një revolucion për të udhëhequr të gjithë njerëzit dhe demi njerëzit. Sa njeri impulsiv që është Varto Parks. Tani Galet Revolt, sa për ju? A je gati për një dy luftim? Le të hapen portat. Kaj ho. Rada e parë shkon për Galetin. Ai do të thrasë kalorësin Kamelot, pasaj do të aktivizojë efektin e tij kur thërritet në fushë të rresh një letër dhe rada e tij përfundon. Rada tjetër shkon për Vizargën. Rada e tij përfundon pas vendosjes së letrës krijimi i vendit të yjeve. Rada e tretë. Galeti thërret dragon kalorës ambicioz. Është letra që përfaqëson demi njerëzit. Hapi i sulmit. Unë do të sulmoj me kalorësin Kamelot. Sakrifikoj pikët e jetës. Pas kësaj, unë sulmoj me dragon kalorës ambicioz. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën time. Unë besoj se ke lexuar lajmet e botës tjetër. Po. Është shkruar nga një njeri i quajtur mbreti i botës tjetër. Konsiderohet gjithashtu si një paralajmërim për të kaluarën dhe të ardhmen. A e parashikoj mbreti i botës tjetër shfaqjen e mallëve? Ndoshta ai e shkruaj ti pasi e parashikoj gjithashtu. Duket se ka një shënim për fundin e mauvëve në kapitullin e 90. Gjaku i kuq dhe organizmi me formë të çuditshme, po gëlltiten nga stuhia vjollc. Qielli dhe toka të lyera në vjollc. Dhe tre llojet e gjakut të kombinuara. Kjo është arsyeja pse lajmet e botës tjetër u shkatërrua. Radha kryesore, letra magjike, tërheqje e dyfisht. Pas kësaj, unë thërras bishën e burgosur Gazhabers, bisha fluturuese Hekurt X dhe dragon gjarë për mbreti Goro X. Përfundoj radhën. Qeveria e unifikuar thanë që nuk do përdorin armë, por në fakt, ata nuk e mbajtën fjallën. Kjo është Thika, e cila vrau babajnë tim, Lucianon. Që atë herë unë kuptova diçka. Nëse dua të ndryshoj botën duke përdorur idealet e mia, duhen armët. I cilë që ma mësoj këtë nuk ishte askush më tepër se vetë, Graham Leonard! Pavarësisht sa ishte presidenti i komitetit të mbështetjes së mauve, ai urdhëroi vrasjen e babait tim. Dhe ai shfrytëzoi mauvet për të gjitha përfitimet e tij. Hakmagje për babajnë e ti. Që të marrin mbështetjen e publikut për revolucion në nevojit e pak formalitet. Vdekja e Lucianit është vetëm një mënyrë që publiku gjithashtu të na marrë me sy të mirë. Mankuar qofshit ju raca e mauveve, kjo është rathinda e qeverisë e bashkuar! Faktikisht, ne kemi shumë vite që jemi diskriminuar nga ju njerëz dhe tani ka ardhur dita e shpagimit. Ky është pretendimi ju një drejtë. Që tani e tutje, ju keni për ta kuptuar forcën e vërtet të mauve. Parë kërcënimi teorik. Pra ky është i mauvëve. Zoti Leonard, qeveria bashkuar ka njoftuar dërgimin e forcave të sigurisë. Dhe një gjë tjetër, ka dalur libri sekret i llogarisë së presidentit gjithashtu. A është ky një tjetër plan i mauvëve? Çfarë keni ndërmend që të bëni? Ti qëndro këtu se doja shpjegoj unë atyre.
nuk ka rëndësi nëse libri llogarisë është i vërtet apo i rrem për ta. Ata thjesht duan që të gjejnë dikë që të fajsojnë në këtë kaos. Ha? Hapi kryesor. Unë vendos bladrën e errësirës. Pas kësaj, unë thërras dragojnë kalorës të krenarisë. Bërthama e pamjaftueshme do të merret nga bladra e errësirës. Unë nuk do të sulmoj. Përfundoj radhën. Dukesh sikur je ndryshe nga Varto Parks. Varto nuk zgjodhi letrat, por armët. Dhe madje ka për të marrur jetë njerëzish. Por megjithatë, unë jam bartësi i dritës. Arma ime janë letrat. Unë do të vazhdoj të ndjek rregullat e shpirtrave të betejës. Ti po thua për rregulla? Atëherë, shikoje pak këtë. Shumë kohë më parë, të gjitha jetët në Grand Lolo mbijetuan përmes instiktit. Në atë kohë nuk kishte rregulla. Por fatmirësisht një njeriu dha mençuri atyre. Ai mësoi gjuhën dhe matematikën, filozofi dhe mendime, klasat dhe ligjet. Ata shkëputën instiktet e tyre, mësuan të mendojnë dhe të inovojnë për të përmirësuar jetën e tyre. Dhe më pas rezultatet. Lindi lufta, edhe dhuna gjithashtu. Dhe prandaj lindi epoka e diskriminimit. Dhuna lind në vendet e mençurisë. Dhuna bëhet më e theksuar, ashtu si një rilindje. Një nga fillimi dhe një nga fundi. Nga pikpamjet e urtësisë, çfar Varto Parks bëri nuk ishte e gabuar. Eja, fuqia ime! Aktivizoj aftësinë e Nexusit, kosta e ti bëhet 6! Ruajtësi mbretit e vërtet, dragoj që sundoj yjet në qiell! Unë thërras, dragoj në yjeve, Gaia, Azura X! Nëse njeriu nuk jep mençurinë, nuk do të ketë konflikte. E përsi, diskriminime apo paragjykime në Grand Lolo. A mendon se diskriminimi dhe paragjykimi ndaj mallëve ka lindur nga urtësia? Po, kështu mendoj. Ju dhe njerëzit e tjerë dhe demi njerëzit dukeni njësoj. Vetëm ngjyra e gjakut është ndryshe. Dhe gjithashtu keni një inteligjencë shumë të mirë. Prandaj friga është futur tek ata që janë të ndryshëm nga ju. Galet Revolt, duhesh të kryosh një bot pa urtësi. Ashtu si që bëri kohë më parë Grand Lolo. Hapi i sulmit. Shko tani, Gaia Azura. Aktivizoj efektin kur sulmon me 0 letër të kuqe dhe tani du jap fund. Gaia Azura tashmë, ka për të rilindur. Ka për të rilindur? Shiko je më afër, kjo është Gaia Azura e vërdet. Si mund ta përdorësh rilindjen? Sepse jam i plot fuqishëm. Qasti kohor, zgjimi i shpirtrave. Do të fuqizohet sa më shumë dhe do të rifreskohet. Do të rifreskohet? Do të sakrifikoj pikët e jetës. Oh, mos! Rava ime mbaroi. Baje mend këtë. Gaia Azura do të ringjallet pafundësisht. Që të gjithë, ju a kuptoj shumë mirë zhgënjimin tuaj. Por presidenti Leonard nuk ka të bëj fare me librin e llogarisë. Atëherë për çfarë të dhënash bëhet fjalë? Shpjegoj mirë, more mashtrues. Presidenti dhe unë gjithmonë kemi menduar se është për të mirë për të, ha? Jo, por dia. Çfarë? Leonardo ja ti gua. Përshëndetje, zonjë. Ju lutem, nxitoni. Duke qarë që Varto Parks u krijon një armiqësi të dobët.
Më falni, kjo është për Vartën. Nuk do të ketë asnjë rrezik. Identifikimi personal është aktivizuar. Hapi kryesor. Dragoi krenaris do e çojë në nivelin e 3. Hapi i sulmit. Dragoi kalor si krenaris, si sulm objektiv është Gaia Azura. Kur lufton një shpirt me dy ose më shumë bërthama, aktivizohet rilindja. Eja tani, Dragoi Kalorës, Perandor Dragonik Artur. Aktivizoj efektin e ti kur i lind, a i shkatron të gjitha shpjetrat e tu gjatë kësaj beteje. Nuk do të lejoj që a e që shkruaj në lajme dhe botës tjetër, të bëhet e vërtet! Galet! Vartor, ke zgjedhur mënyrën e gabuar për të përdorur mençurinë. Nuk dua që gjërat të kontrollosh me anë të dhunës. Mauvët do të shkatërrohen. Galet. Kur bisha e burgosur, bisha fluturuese e hekurt dhe dragoi gjarpër, mbreti Goro X largohet nga fusha për shkak të efekteve të kundërta, ata kthehen në dorën time. Pas kësaj aktivizoj efektin e Gaia Azura, krijimi i vendit të yjeve. Kur të shkatërohet nga kundërshtari im, do të therrasë sërish. Gaia Azura është ringjallur. Qasti kohor, letra magjike, pluhuri djegës. Do të shkatëroj Dragoi Kalorës, Perandor Dragonik Artur vetëm me një simbol. Përfundoj radhën. Hapi kryesor. Për sëri unë thëras, bishën e burgosur, bisha fluturuese hekurt dhe dragojnë gjarë për mbreti Goro X. Të gjitha përthamat e mija të mbetura do të vendosin tek dragoj gjarë për Goro X. Hapi sulmit. Sulmin do të anis nga Gaia Azura. Kur ka një letër të kuqe në plera, a i zgjon aftësi të rilindjes. Gaia Azura! Rilindja dhe njëherë në gjëndjen të ndetë të vërdet! Qasti kohor. Zgjimi fantazëm. Duke përthithur për thamat në zonën kundër, ai do të rifreskohet. Unë bllokoj culmin e dragojt kalorës ambicios. Kur ai largohet për shkak të kundërshtarit tim gjithashtu, unë aktivizoj rilindjen. Grand Walker. Marlin! Me sa duket kjo është një Nexus! Aktivizoj efektin e ti kryesor. Kushti ti kushton 3 ose më i lartë se shpirti i dragojt kalorës në emrin e ti. Gaia Azura do të thith gjithë shka tani! Gaia Azura! Sulmo sërisht! Qasti kohor! Unë aktivizoj aftësin e Marlinit. Do dërgoj për thamat e bishës e burgosur dhe bishës fluturuese të hekurt në kohën e tyre rezervë. Qasti kohor, letra magjike shpërthimi. Unë shkatëroj kalorësin kamelot vetëm me një simbol. Më pas qasti kohor edhe një herë, zgjimi i fantazëm. Duke përthithur për thamat e mbretit Goro tashmë do të rifreskoj. Çfarë? Mund të përdor edhe për thamat e shpirtrave? Gaia Azura do t'i rritet nivelin në 2. Sakrifikoj pikët e jetës. Gaia Azura, sulmo! Edhe një herë me shpirtin tjetër. Rifreskimi total. Sakrifikoj pikët e jetës. Gaia Azura, sulma për herë të katërt! Zgjimi fantazmë! Rifreskimi total!
Kjo është diçka shumë e keqe, pikët e jetës e Galetit janë pothuajse në zero. Galet! Qasti kohor, letra magjike, kërkimi i lavdis. Unë shkatëroj mbreti Goro. Riktheu kërkimi i lavdis. Letë shkëlqit drita jote lavdishme mbi këto bot kaotike. Zgjimi i shtizës, Longominias. Kur kjo rilind, do të reduktoj një pik jetë vetëm në këtë rallë gjithashtu. Kjo është e gjitha. Sakrifikoj pikët e jetës. Përfundoj radhën. Me sa duket i mbjetove sa do pak. Galet, e shikoj që ti e ke shumë seriozisht. Por ti, nëse qëndron i njëjti, askush nuk do të marrë mundimin të të dëgjoj. Kur nuk ka forcë, kush do të na dëgjoj neve? Të jesh njëri, ose demi njëri, askush nuk e ka idenë se sa dhimbje mund të ketë zemra një mauvi. Nëse nuk është gdhendur mirë në zemrat dhe trupat e tyre, ata nuk do të kuptojnë kur poshtërimin që ne kemi. Varto, e ardhmja që ne kërkonim duhet të ishte e njëjta. Ndoshta, por faktikisht, kjo është mënyra ime. Mauve do të me ndjekin. Mënyra jote e vetëm sa ka për të rritur diskriminimin dhe paragjykimin. Atëherë, si do t'ja bësh? Unë kam për të shkuar drejt së ardhmes gjithashtu dhe shpresoj që një ditë ta shikoj këtë gjë. A mendon se do ta ndryshosh këtë botë? Unë nuk jam i sigurt, por unë e ndjej se jam çelësi i revolucionit gjithashtu. Ti nuk je në vetë Galet, a e kupton që askush nuk do të dëgjoj ty? Ti do më ndjekësh dhe për këtë jam shumë i sigurt. Ti je vërtet shumë naiv. Idealet e mija më kanë quar për para. Unë do të heqë diskriminimin dhe para gjykimin nga kjo botë. Kjo është jeta e Galet në revolt. Të bëj revolucion për mallëvët. Hapi kryesor. Unë të ras dragojnë kalorës të krenaris me koston e tret. Unë të ta bashkoj me zgjimi i shtizës Longominias. Hapi i sulmit. Dragoj kalorës i krenaris. Objektivi yt i sulmimit është Gaia Azura. Tani unë e kuptova, Galet Revolt. Kjo është fytyra e vërtetë e dragojt kalorës të krenaris. Kur sulmon një shpirt me dyuse më shumë për thama, unë aktivizoj rilindjen. Dragojt kalorës të krenaris përfaqëson racën e mauvëve. Ajo që përfaqëson njerëzit është zgjimi i shtizës Longominias, dërsa Merlin përfaqëson demi njerëzit. Kjo treshe do të jetë fuqia ime e re! Zgjohu tani, dragoj përfundimtar kalorës Perandor Dragonic Arthur! Praj nuk është dragoj kalorës. Galet Revolt, kjo është vetëm një marrëzi. Nëse ti nuk ecën përpara me as edhe një mjet, është një ardhmë e shkatëruar. Unë nuk do e lejoj që ardhmja të shkatërohet. Kjo ardhmë do ndryshohet. Do të jetë ndryshe nga ajo çfarë është shkruar. Në fund të kësaj beteje, sipas simboleve të dragojt përfundimtar kalorës Perandor Dragonic Arthur, pikët e tua të jetës do të reduktohen. Më duhet një urtësi e pafundësie jotja. Eja me mua, mbreti i botës tjetër. Thank you.
një shpirt i trefisht. Varto, ti ke ndërmarrur një hap shumë të madh drejt botës të dëshiruar gjithashtu. Grand Lolo, e vërtet, nëse do të realizosh ëndrat e tua, fillimisht duhesh të kuptosh veten. Vetëm ata që do të kenë mençuri, do të pendohen një ditë. Nuk do të lejoj botën të kthehet në një epokë pa urtësi. Nuk e ke idenë sa shumë njerëz të panumërt me ideale të mëdha si ty kanë humbur jetën. Mos e harro këtë, Galet Revolt.